Në datën 5 qërëshor, hulumtuesit në Universitetin e Oxfordit bënë në heshtje një ndryshim në provat klinike të fazës e fundit të vakcinës së COVID-19. Në një amendim konfidencial, ata bënë të ditur se poshtoni një grup të ri vullnetarësh. Këto ndryshime u duken si të vogla për balë provave në masë. Me gjitha të, kjo fshehu një gabim që rezultoj më vonë me pasojat të më mëdha. Shumë prej vullnetarëve në provat britanike u ishte pa dashje vetëm gjysëm doze e vakcinës. Vullentarët e rinë do të merin tashmë dozën e korigjuar dhe prova vazhdoj. A të herë kishtë shumë shpres të këtë vaksina Oxfordit së bashku me firmën e Barnave AstraZeneca. Kërë Ministri Boris Johnson kishtë dëshpërimisht në voj për një histori suksesi pasi dështoj të kontroloj pandemi në valen e parë. Qeveria kishtë siguruar gjithashtu 100 milion dozat i njekcionit. Më 23 nëntor, Oxfordi dhe AstraZeneca publikuan lajme pozitive. Ato le emruan se regjimi me gjysëm doze ndjekur nga një doze plot, ishte 90% efektiv në parendalimin e COVID-19. Mirë po të dy dozat e plota arritën një norm të suksesit prej vetëm 62%. Hullumtuesit e Oxfordit thanë se nuk janë të sigurët se pse regjimi me gjysëm dozë është me efektiv. Johnson falenderoj e kipin dhe e qëjti vaksinën një pun të pachme. Oxfordit dhe AstraZeneca po shpresojnë tashmë për një miratim të shpejt nga regulatori britanik, por dyshimet mbi provat nuk do të lergohen. Disa ekspertë thonë se mos përputhja dozave në grepi këpyetje mbi rezultatin e provave. Ata shqetësojnë gjithashtu mbi një tjetër mangësit të studimit. Regjimi me gjysëm doze që është 90% efektiv, nuk është testuar të kas si për 55 vjeç që është grupi i konsideruar në rezik të lartë. Nga anë tjetër, vakcina e Pfizer është testuar të këmira njërez mbi 65 vjeç me një efikasitet prej 94%.